Qilimi shqiptar në shirokën e bukur ka fituar qmimin nga prestigjozia Loop Design Awards që vlerëson arkitekturën, dizajnin, pejsashin, fotografin dhe imajin unik në gjithë botën. Qilimi spektakular në këtë shëtitorë është konceptuar si një dhomë tradicionale shqiptare oda dhe ka qënë e projekteve të rilindjes urbane. Loop Design Awards që ndëron arkitekturë dhe imajet më të mira në 50 vëndet në rushmet të botës e ka cilësuar këtë qilim dhe arkitekturën rëtsaj si një dhomë që karakterizohet nga stoli gjatë, dhe dhoma që kam pami nga liceni, si dhoma lojrave, dhoma piknikut, amfiteatri dhe dhoma e peshkatarit. Ma reaktiv lërsimi është përshëndetur edhe nga Kryeministre Dirama i cili shkruan me shirokën e rilindur që sa po ka roku një qmim nga Loop Design Awards për imajin unik, hapsirën publike dhe pejsaqin naturor mes 650 projekteve nga 50 vëndet potos. Por që farë shkruan vitë prestigjozja Loop Design Awards për këtë vlerësim për qëlimin e shirokës, Shëruka është në fshatë peshkimi vendosur nga brigjet e liqenit të shkodrës pran kufirt me malin e zi. Banorët të tijet uan për sheku i mëral nga liqeni, bura që peshkonin me varkat vogla me rema dhe gra që kujdesëshin për pëmishtet dhe thurnin qilima me dorë. Reagimin dhe e përfundimit një regjimi komunist që i kishtë privuar qytetarët nga jeta nga aktivitetet tradicionale private, ishte mosbesimi për hapur në sferën publike, i cili qëjnë një priull të karakterizuar nga okupimi pa dhe privatizimi apsirës publike. Si rezultat hapsira publike e bregut të jorë të licenit të shkodrës, ishte zënë me ndërtime paleje si shtëpi private, restorante, zona parkimi, kioska e të tjerë. Qedimi shqiptaru këthen licenit qytetarve që prishin ndërtimet paleje, hapin pamjet në bilicen dhe kryo një publike të gjallë me karakter shtëpijak, Projekti jo vetëm që synon të restaurojë fizikisht dhe funksionalisht bregu në jorë të shirokës, por edhe të rindërtoj në gjenjën e përkasis dhe lidhjes me apsirën publike e cila është konceptuar si një shtëpje madhe e bërë nga lomat ndryshme të hapurat frumzuara nga lomat tradicionale shqiptare. Shiroka është ndërrujt kështu në një shështë orientuar nga komësore duke minimizuar qarkullimin dhe praninë e makinave. I gjithë aksi qëndrur i të gjithë shatit është ndërruar në një zonë trotuari, një parkimiri për vizitorët në hyrjet të ti, inkurajon vizite në fshatit në këmpë.